Mirë, kam telefonatën e parë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Kush në telefonon? Danushi. Danushi në telefon. Danush, çfarë ta merr mendje që do të ndodhë më përpara në Kosovë? Zgjedhje apo asociacion? Vëlloj, zgjedhje as asociacioni. Po jo, zgjedhjet do të ndodhin pak të në fund 2025. Po më në fund 2024. Po më pos, zgjedhje... Pra, si pas teje, më përpara në Kosovë ndodhin zgjedhje se sa bëhet asociacioni. Që i bie, qeveria Kurti në këtë mandat nuk e pranon asociacionin, si pas teje. Mërëllë, asë kësko me pranu asaj, asë shkavi. Okej, okay, e qartë e kuptova. Falinderi shumë për telefonatën. Plus 383-48-75-76-77 plus 383-48-80-01. Zgjedhje apo asociacion? Hyni edhe votoni edhe në YouTube, po hyni edhe bëni share në fakt edhe video sonë në YouTube. Kjo me share dhe me subscribe është kërkesa veçantë, besoj. E kuptoni mirë që hyni bëni sa më shumë. E, me jepni muzikë në prapa vi, ose bazë, ose me jepni ritëm, se më duket vetja shumë zbrazët kështu kur flasë pa bazën e duhur. Okej, okay. Në YouTube kam filluar të bëhen mirë mbrëma, je bo me rakë për zgjedhje, Arben. Po, ha jam bo me rakë për zgjedhje? Nuk ka në arsye të veçantë pse me pas zgjedhje, në kërkesë të veçantë pse me pas zgjedhje. Kur ka kështu tensione politike, në fakt për neve është sikur me pas zgjedhje. Emisionet na shikohen, debatet janë super të shikuara, nuk është që mrim ndonjë efekt tjetër kur ka zgjedhje. Natyrisht është sikur sezoni i dasmave për neve që merremi me programe politike. Është sikur sezoni i dasmave për këngëtar. Tash më thon, a ke nevojë a merr madhi këngëtarin për sezon dasmave? Po më ne ku ti e ke mikrofonin me veti edhe vetëm paraqitë, sa në studio, herë në studio, herë në studio, herë në studio, tu e bë, herë këtë analizë, herë atë analizë, herë këtë, herë këtë kandidat, herë atë është. Pastaj mendoj që nganjëherë edhe pushtetit po i mungon, zgjedhjet, ha, se diçysh është më shumë dashuri, më shumë edhe këtyre deputetëve, po ne edhe po opozitës gjithsesi, por edhe pushtetit nganjëherë i mungojnë zgjedhjet. Kanë nevojë për më shumë përçafime nga populli, më shumë dashuri, më shumë në fakt me pi ma shumë kafe, me hangër ma shumë ambilsina, me pi ma shumë qaj. A dini shka i ndodhë një kandidati në fakt në kohën e zgjedhjeve. Në një nuk mundesh me bëhë deputet dhe me e kalu një proces zgjedhor pa pas sulm të diabetit. Sepse detyrohesh atë shumë kafe me i pi, atë shumë qaj, atë shumë ambilsina, ku do që shkonë, dhe nuk mundesh me i këthy. Së mos nëse bjen qaj, me në jodë. Po më nëj, ku... Adin ku pa 20 qaja nuk e logarisin që ke pi qaj. Adin i s'ka duhet me ndodh me kandidatin. Edhe me pi edhe me lavdu qajnë edhe mos me guzu me kërku ma të leta ma të forë. Aty ka regula notë edhe kjo duhet mu përshtat. E kështu me radhe, kështu me radhe. Telefonata, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Kush në thret? Besimi prej Austrisë. T'lasht me prit pak me gjatë besim. Tregom, qëfar do të ndodh me parë në Kosovë, asociacion apo zgjedhje? Valla që aje dyta arben, se për zgjedhje s'ko shonë se tutët. Ja, ma shumë me prenu me vesh, mos me shku në zgjedhje. Asociacioni po mendon që ndodh para zgjedhjeve. Okej, okay, e kuptova. Faleminderit shumë për telefonatën. Hyni në YouTube edhe votoni edhe në YouTube. Zgjedhje, asociacion, deri me tash po prin zgjedhjet në YouTube është 73% për zgjedhje. Telefonata radhës, mirë mbrëma. Shkojmë në ritëm më të shpejtë të telefonatave, plus 383-48-80-01 dhe plus 383-48-75-76-77. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Kush na thret? Armend nga Zvistra. Armend, kush do të ndodhë më përpara? Mendoj që zgjedhje do të ndodhin. Zgjedhje do të ndodhin më përpara. Falinderit shumë, Armend. Respekt. Plus 383-48-75-76-77 dhe plus 383-48-80-01. Mirë mbrëma. Telefonata, mirë mbrëma. Telefononi në Viber, ju lutëm, në plus 383-48-75-76-77 dhe plus 383-43-80-80-01. Do të nxjerr rezultatin, do të provoj të marr deri në 20 telefonata, do të nxjerr rezultatin e telefonatave për pasaj edhe të votës në YouTube. Vazhdoni të votoni edhe në YouTube. Mirë mbrëma. Yusuf Limoni. Yusuf, çfarë do të ndodhë më përpara në Kosovë, zgjedhje apo asociacion? Asociacion, se unë nga trovo, Yusuf. Unë, si shqiptari Maqedonijës, me
jetoj që 36 vite në Austri, po rregullisht ju porceli mediat e Kosovës, e juve Arben Ameti, mu më mërmenje se më parë do të kësë gjedhje se asociacija. Më për para zgjedhje, falemderit ty dhe gjithë bashkëdhëtarëve tonë, kudo që janë, natyrisht nga të gjitha vendet ku flitet Shqip. Plus 383-487-5-767 dhe plus 383-410-810-01. Mirë mbrëma. Përshëndetje për Best Galatën. Best Galata, çfarë do të ndodhë më përpara? Asociacione. Notën e mirë se jam të shkrysh futbol, dhe shtë ashtë të thrash. E, ku më në futbol, këta, Omar Kneka, në qëfar futbol i le futbol, kush po lunë atë? I ka kësa i me dhumë të, kush po lunë? I me dhumë të, se jeshit. Kush është të lujtë? Arsenali. Arsenali? Edhe ata i ka ble Vučići, më si këshirë. O, ke pëshirë Bajerën. E Bajerën? A e va, ta. Falemderit shumë. Plus 383-487-5-767. Plus 383-438-1001. Mirë mbrëma. Plus 383-487-5-767 dhe plus 383-438-1001. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, zotri Arbeni. Kush na telefonon? Ferati. Edhe njerë emrin të lutëm? Ferati. Ferat. F, me F, si Ferrari. Ferati, si Ferrari. F. Bravo. Ja kom qëllu, ha? Don Ferati me Ferrari preferizaj. Ha? Yes. Bravo, Arben, bravo. Për nga je? Para do dite, Arben. Po. Thash që Albini kurë për kurës nuk... Të tibile, ty të kumë dhjetë. Okej. Nuk pranën asë që ato zajadnicat. E që ta nuk e di që ka pëthu e më falë që për të malë qedje a zajednita. Unë e se besoj kur që e pranën zajednitë në Kosovë. Ndash të nërohet, ndash më nërohet, ndash të del tjetëri. Shma mërmendja valaj. Kështu që si pas te mund të ketë zxedje, po jo zajednitë. Valaj, unë e se besoj asë një, se jo e që Albini që e pranën që ata. Oke, e mi andru e mi zajednitës? Po i ndroja pra Albin sa du shemlin, a jo një ajt është, ta ka hysa, ta ka hosa. Këm respekt për ty, a jenë ostaj. Unë po Ferrat, rri me Ferrari ti, në regull jemi. Prej ku nga telefonon, prej ku nga telefonove? Prej Prishtines. Të fala, falenderit shumë. Respekt, mora votën. 4 me 2 jemi momentalisht, dhe plus 383, 48, 75, 76, 77, dhe plus 383. 4-3-8-10-8-10-0-1, mirë mbrëma. Alo, mirë mbrëma. Kush në thret? Regja prej Skivjanit. Regja, jeti a i asaj kongës qo Regja? Jos. Jo, nuk e di, nash të kopja time. Okej, Regjo. Ruju, ki kujdes, nuk e ka pas fatin e mirë. Vakt, nuk e di Regja, adim, po është një për këngve më të bukra. Po teksi nuk asë njerë nuk kam arrit me kuptu dhejmë fund pësërsht ashtu. Të regom, që do të ndodhë ma për para në Kosovë, asociacion apo zgjedhje? Mendoj si asociacionin, do të pranoj Albini. Do të pranoj. Faleminderit shumë Regj për telefonatën. Plus 383-487-5-767, plus 383-483-810-01. Jemi me Mirë Mrama, kush në thretë? Burimin nga? Gjermania. Nga Gjermania. Nga e në Kosovë, Burim? Grejkocit. Nga Grejkocit Suarekësa? Po. Au. Super fshat Grejkocit. Super fshat është Grejkocit. Në fakt, kur kam qenë i vogël, kur i shkruja këto diktimet në shkolle, ke parasysh. E kisha dilemen Grejkocit, a mi thonë fshat a katunë. Fshat mu do ke shumë modern, katun, bashk katun s'mu do ke Grejkoci, e kisha shumë dile. Qytet, u krip, kri qytet. Të regon Burim, qka do të ndodhë ma përpara në Kosovë, zxedhje apo asociacion? Zxedhjet, nuk e pranon Albini asociacion. Asociacioni, kurse si heqë. Qartë, kuptova, falimderit shumë për telefonatën, e të falat gjithë. Plus 383-487-5-767-767 dhe plus 38 ku e ka pranuar Kopshi Arbenit. Kush po thot se ka një debat që po ndodhë këtu në YouTube, është
është një komunitet i veçantë aty që thot vetëm sa Blusoshi thot vetëm sa ja dhash votën asociacionit, do thot do ndodh asociacion. 78-22 është edhe në YouTube. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kush na thret? Rustemi si të erë prej Skëndrojit. Po si o Rust, a je mirë? Mi njërë jo si shka në Erban. Mirë, falim derit, po mundohemi, po mundohemi. Ne prishtikë në shumë të vokra, po. Po, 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 pa tjetër, pa tjetër. Tregom çka do të... Pak më mirë, pak më të mirë e kemë në Skëndrojit. Po thua? Kvaloj. E, a është e vërtet, a është e vërtet që dikush kish shku i kish vizatu do gropa për Halloween në asfalt në Skëndera, ju kishin shashtri skrede? Ja, bre, më vesin, ashtu se jo, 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 dhe njerë po të trakoj se ekim Skënderojnë. Ose thash mirë, ose thash mirë, tha, në Skënderaj, për me i tut njerëzit, ka shku dikush ka vizatu gropa të asfalti, kishë jam u bo asfalti me gropa, vedim. Ja, bre, amo nuk e di, unë arben veqin e dushëm Skënderojnë, edhe pse jam Skënderojnë. Se di, jo, kam respekt shumë malë për njerëzit të tërë. E gjithë Drenica është fantastike, edhe është definitivisht zemra Kosovës. Kështë në kuptimin... Ja, me ndaj se shdo kënë kënë njerëzit të mirë dhe të qejë. Po pa tjetër, shdo kënë është... Edhe jemi shumë vendi vogël për me pasë kështu dalime regionale. Por... Po dhe bëllë dhe zbarë me pasë. Por duhet gjithë jemi krenarë, duhet gjithë jemi krenarë që për kundër vështirësive që i kemi pasë në këto 20 vite, me zhvillimi Drenicës, infrastruktura, përmendoj është bë mirë, edhe është larkë prej ku duhet tjetë, se njerëzit e kanë kriju këtë ide në Rreme që Drenicë për një me është krejt asfalt, e nuk është ashtu. Jo, jo, nuk është asfalt. Ka nevoj edhe për shumë investime. Ka pak vite që kena ndërtu një rrugë prej Likovës, që në dështë asë tia ke qenë është një qytet, një fshatë shumë i bukur i unë atë, dhe e në aqari, është një rrugë tash ndërtu, në është shumë e bukur. Në fakt, ka nevoj edhe për rrugën, besoj që kur të bëhet rruga e re, Drenas, Skëndera, aty do tjetë zhidhja. Dhe do të marrë tjetër kuptim. Po, unë po flas pak për mbështjetjen që ka pas Aqareva në atë kohë dhe Likosi, e ka pas mbjet një rrugë ato 3-4 km pa asfaltu, e tash është asfaltu në janë drita. Nale që tu se si jam tu marrë më me rrugë. Ja u kom lënë juve atë fërë. Amo, thë shumë vënë e ka ndërtu, kena alo rrugë pa ndërtu. Ma me zvashdove një dherë me folë për rrugë, se minjarë fillon njërës me thirë me mua në kumu, minë zipresin, nuk vënë. Po, për unë më ndoj që, ma më një ndështë ashtë me shku në zedhje, por asë se që unë e ka pranua të vinë. E cila do të ndohë të ashtë si pas te, o rusë, ma nga të ma pështjelë qëtu, u tregove... Diplomat? Po, si diplomat, 50, 50. Ja, ama një vot tash se është e pa drejt, në duhet një vot. Atëherë po shkoj se e ka pranuar asociacionin. Ka pranuar asociacionin, në qartë e kuptova, faleminderit shumë për telefonatën. Respekt, faleminderit Rus, plus 383, 48, 75, 76, 77, dhe plus 383, 43, 80, 80, 01. Mirë mbrëma. Mirë mama. Kush në thret? Afrimi nga Belgjika. Afrim si e? Mirë, ju thini... A mundësh mi andalë zërin televizorit, lutëm? Po, që shumë që më njëherë. Falimderit shumë, falimderit shumë. Tregom, qëfar me ndonë se do të ndohë më për para në Kosovë? Qyre mendime tuna janë se në Bruxelles pishof mi këtë që ka pëndodhin. Ndoshtë edhe shkon në zgjedhje, po në varët këtë asociacioni shka shkru në ta. Krejt në varët, është të mujshme edhe që e pranon, në qofë se jetë në kompetensat Kosovës. Po tash, kështë... Si me fanë, ne? Në qofë se jetë në kompetensat Kosovës, e pasër me konën pa... Mësë me pasë drejtë Serbia mu përzin ta. Mirë, por tash, kjo që është, kashtu është, pej 2013-ës në është prezentu. Merë me një formë tjetër, me një formë tjetër. Po është një mekanizëm në cilën komunat që kanë kompetenca, do të mblidhen bashk edhe do të prezentohen me këtë mekanizm të qeveria Kosovës. Tash, këtë debatin që e kemi bërë që 10 vite, jo e ka këtë kompetencë më shumë më pak, është bukur kështu debat teknik. Në parim, është një njëti mekanizm që do të ndërtohet. Si pas teje, a do të ndodhin zgjedhjet më përpara në Kosovë, apo do të krijohet asociacioni? Përbis, mund jo më shumë për zgjedhje, sa mu ba asesion. E qartë e mora votën, falimderit shumë për telefonatën. Falimderit shumë ju përshëndet. Respekt. Plus 33, 48, 75, 76, 77. Mish, se edhe vetë jam shumë pjesë këtyre
debateve politike që 10 vjet për asociacionin edhe për, natyrisht, prej fillimit kur është prezentuar, qysh në paketën e Atisarit, mekanizmi ka qenë gjithmonë rrezik që ta rrezikoj edhe më tutje përfaqësimin e komunitetit serb në nivele qendrore, me që do të bëhet një mekanizëm ndërmjetës, të themi, mes pushtetit lokal, vullnetit të tyre dhe pasaj nivelit qendror. Por, e vërteta është që në të gjitha debatet, në gjitha rrethanat, përmbajtja është e njëjtë, pra një mekanizëm vetë qeverisës, ose vetë përfaqësues i serbëve të Kosovës. Për këto debatet për detajet teknike, mos e lodhni veten nëse e ka një kompetencë më shumë apo më pak, sepse është një e njëjta gjë. Telefonata, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kush na thret? Fazlia nga Gjermania. Fazlia nga Gjermania. Si e Fazlia nga Gjermania? Faleminderit mirë. Ju prej nga jenë Kosovë? Klinës. A, s'po të lidh ka. Fazlia nga një Gjermania, Klinës. Prej Klinës s'po lidhët. Fazlia nga Gjermania, nga Klina. Mirë. Politka pak. Te gëmë, që ka ndodhë më përpara në Kosovë? Asociacioni as zgjedhjet, Fazli. Unë e kësha thosë zgjedhjet, mamia. Le qartë, e kuptova. Faleminderit shumë. Kështu i dua votat, mendimet, e drejt për drejta. Faleminderit shumë. Plus 383, 48, 75, 76, 77. Mirë mrama. Alo. Kush në thret? Mirëmbrëma, kush na telefonon? Alo. Kush na thret? A mundesh më ndal zërin televizorit, lutem? Kush na telefonon? Alo. A nuk më dëgjon mua telefonuesi? Mirëmbrëma. Alo. Mirëmbrëma. Më e pamundsh, po provon të më dëgjojë nëpërmjet ndërprerjes. Kalojmë tek thidhja tjetër. Plus 383 4380801. Mirëmbrëma. Shpesoj mirë që me këtë telefonat kem fat. Përshëndetje. Julius, t'ja ndalni zërin televizorit. Julius, juve që telefononi, ndalni zërin televizorit sepse e kemi të pamundshme të dëgjohemi. Më dëgjoni nëpërmjet telefonit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Avnija. Si Arben, a je mirë. Nga na telefonon? Telefonoj nga Pantina. Nga Slatina. Pantina. Pantina është në Klin, apo dikun? Jo në Klin, jo, po në Vushtri. Vushtri, ah, okej. Okay, që janë dy Pantina. Dy Pantina, po. Te Pantina Vushtrisje ti. Vushtri. Si ke kalu, mirë? Mirë, po me si ta po ti kaje, me si ta fara në lista. A, pas ke po politikon, tuk që tuk që thire që shtu të bërtit e di që e ke po politikon. Kush shkoj nërma? Valoj, vilaj, zëtit. Allah, në ashtë anarun, zëti, e në vjen një rahmoni. Një harmoni, po të me thonë. Jo, dhe një harmoni, një rëmoni, një sanë. Një rahmoni. Zëti, putë harmenive. Hej, në ka hup, lëmë shi krejtë, kënë fijën, së për mundu me jazetë, që me shtratë si mirë. Apo më nga këne, apo një në burë. Jam të e kuptu saksisht. A ke po dje shka tha krenar shala? Aj, zëtë e hajre bu. Sa me bu. Fantastika. Kush shkoj sot nerva në debat? Hajtë se kishe së në të nani shikusit. Mësë ja përmen në emni, në? Po shkoj që e farë Berishën e për cila. O, zëtë, kur jam rritja e mordhë, politikë, po leo, vlo. Rritja, fantastikë, është artistë, ja, rritjën e kemi artistë kemi. Edhe do artërkistë, e pash një sekojnës të i do artërkistë. Ani të nëj, aj, Matoshi. A Matoshi, a që është po thirë, taj? Papa, Alili, ja, mos mangus Alilin, se e kam shumë emocionën në Alilin. Është debatu si me i vrushëm. Jo, e dhune, e kom simpatizu, e kom deshë, po ka një herë. Po i kalen vijat, po i dalashit pun, po i shkën... E kuptova. Nuk po shkën rekën mirë, ja. E kuptova. Dëgjo, në Big Brother, kush po të pëlqen? Se tashtë janis në të i folë kete... Aaaa! Për Big Brother, na jena ljush! Kuku për neve, o zëtë! E kena i disë pun të original! Super! Vesh për Big Brother jena mirë! E në kuvend Kosovës, apo do këtë njëtë si Big Brother, diska?
Po jo, vlo, po si jem na për një herë ka dole, largë jemi për atë punë. Na ti regullojmë senet e fitëm shtetin e tecëm për pora, më stilom thmin dhe rëpnun. Më stilom kitu këtë rëpnune, se ato vinë mas mromi, po duhet me qitë në regu dhe me punëcu zinën e me qilë, me posë fabrika, më s'me na dole 30 për 600 metëm kuku për neve. Na shta nuk po di, nuk di kur zhë, po më mërmenja me atë mendin time, na, si na nuk jemi kërka heq. E, a më shumë e bukur kë ajo, ajo rrath i shala. Po ta marrë kohën veç, qishka ajo. Me... A mirë, ngëm tash ti, ngëm tash, pytja. Falë. Qka ka më ndodhë ma për para? Zgjede asociacion a Rahmoni. Qëre? Zgjede shkujnë paret. E na jena ngusht për pare. Po asociacionet duhet me i bësh, dhe popull që ka kriju zëti duhet me i pos drejtat, por në kushtetutën e Kosovës. E kuptova mesajin, shumë i bukur mesajin, falem deri shumë, shumë i bukur mesajin, më shta si gjë më shumë. Shumë i bukur mesajin, do të deri sa është kushtetutëse, është drejtë e se cilit popull së ta ke. Falem deri që më arsuje me bisedu, e natën e mirë, je i paparshëm, je djali mirë, je i meshëm, edhe esë për pora, veç esë për pora. Qishka që kja i paparshëm? Unë simpatizoj gjithë, edhe kur je kun në të farë, qishka ishe në për komunat këmë thirë, më ke kry punë, e faleminderit për te, veç për pora me mençuri. Respekt, faleminderit shumë, faleminderit shumë, faleminderit shumë. E, ishte shumë e bukur kjo, e tha, të kemi tha një, përmendoj, tuke ironizu, tha, të kemi një Rahmoni. Pa më do të shkur i thua dikoj duha të kem harmoni me ty, duha të kem rahmoni me ty, më nërëse është fantastik. edhe për mu, si tha, i paparëshëm, falimderit. Tirja, mirë mrama. Hajde, do të më përmbydhëm shpejt me disa telefonata. Mirë mrama, kush në thret? Halo. Kush në thret? Mirë mrama, në Gëllëzona, Florimi. Si e, a je mirë, Florim? Po, mirë. Tregom, qka do të ndodhë më për para në Kosovë, zxedhe apo asociacion? Po, shikë të pasi politika ka fillu dhe pak ma herët, po asociacion, çdo parti që tjetë, ma mërë menë që i kryë asociacion, të do të më kryë për shumë të Evropës, të bindit e Amerikës, çdo politika që do të një, çdo parti. Okej, okay, pra ti mendojnë që duhet bëhet asociacioni. E qartë, përrim, e kuptova, fali. Si pas parashikimeve, po, edhe që e vonë prejtime të moja, duhet me jesë për parë. E qartë, e kuptova, falimderit shumë për telefonatën, respekt. Plus 3-3-4-3-7-5-7-6-7-7 plus 3-3-4-3-10-10-0-1. Mirë mrama. Mirë mrama. Kush në thret? Toma. Si e Tom? Mirë shumë. Nga në thret, Tom? Prej Zvicre. Prej Zvicre. Tregom, Tom, qëfar do të ndodhë më përpara në Kosovë? Përpara? Apo asociacioni? Po asociacioni kurse se. Pra nuk... Zgjedhjet kisha pas qef mu bo. Mm. Se s'ke pas, keme pas atë krejt dve të vendosje. S'ke pas mu tjetër atë tjetër kanë. Po Albini nuk e sa ngusht për zgjedhje se kam pas qef. Edhe shumë televizora i kish mshele të Albini. Edhe ku të bodhë zgjedhje tjera. A ishë gzuti, Tom? Oj, pasha një zot dëshme ditë që televizori të tanë mas pori. Pse mërë, Tom? Po do banalista në tralun, alot po dojnë me në akëthu i sërbi. Ku jetën ti tonë në Zvicra? Po, po. Sa televizioni i ka Zvicra, Edin? Po, qërë, a Zvicra i ka, po Zvicra i ka frangjert, italik. E pëse si këshyrë ti në Zvicr? Gjermonisht. Pëse si këshyrë ti në Zvicr? Po, ata krejt pe mbrojnë Zvicrën, jo, si kur ju se pe shodi Albinit, pe shodi. Po mirë, a janë të mira televizionet e Zvicrës? Shumë. E pëse si këshyrë Zvicrës, po përna këshyrë neve? Pa, jo e mësë ditë që televizorit tanë, po hajtë qëta është puna me të thirë, me të kalëzuse, që këshyri. Jo, e majerët politikën e ke këshyra, po? A di ka në këshyri, dy televizora e i këshyri në pasë shumë. Kanë? Që edhe dukazinin e këshyrsha, po edhe aja po është ashtë si ju. E kanë e këshyrti? Shka të keshën ka pjenë Albini. Po, hajtë të regëm kanë e këshyrti, ashtë unë jam të të pytë.
Kanë e këshyrë ti? Po më këshyrë ju e se për qatë punë që a ka rritët Albini, për qatë punë dhe e këshyrë, se... Po a, tash, a në këshyrë as në këshyrë, Tom, se je ka rënë, po më në i ki do vjetë, je ka indronë fjallët. A në këshyrë as në këshyrë? Po unë shka po thamë për këshyrë se Halil Matioshin me këshyrë. Tash njerë thes, do shta me këshyrë, njerë thes ju këshyri, Tom, njerë thes ju këshyri, po ajtë vishë tira. Tash po thu jo ju këshyri se me këshyra po rritët Albini. A në këshyrë as në këshyrë, Tom? O, ju këshyri, ku... Falemnerës shumë që në këshyrë, keme vazhdu me në këshyrë, sepse në fakt, ti nuk ke zgjedhje më të mirë se sa me në këshyrë neve. Ja, e pa, për që a thunë dhe unë... Falemnerit, Tom, a përshë sa i mirje, a përshë sa i mirje, kur dënë mu po buri mirë. Jo, jo, edhe kur i bjen pishman fjallëve tua. Jo, jo, se bim për shbanesh, po unë shka të sa shpi këshyrë... Që sa vjetë jetë në Zvicër? Kom ju mshel... Që sa vjetë jetë në Zvicër? Që sa vjetë jetë në Zvicër? Që sa vjetë jetë në Zvicër? Që besi 35 vjetë. Ma mori mendja, Tom, se që 35 vjetë me jetu në Zvicër, me u mundu me pasdhën ti nej kontribut për Kosovën, të kishar në marrë, vish me menu që dikush guzon me mbyllë televizion në Kosovë. Po ti s'ke dhonë kur farë kontributi për Kosovën, ke nej 35 vjetë në teru në Zvicër, apo kupton, dhe tash e ke krejt më lefin me shaka ndonë Kosovë, se ke menu që Kosova s'ka qëndash tish me pas televizor. Me me qatë e që aty ku e ke lanë ti para 35 vjetë. Jo, jo, televizor me pas, po televizor me pas me ndirë, se jo me pandirë. Kush po thot që janë pandershme televizionet e Kosovës? Po, ti Halil Matioshin ku ma qenë aty... Po, a din që televizionet e Kosovës janë matë ndershme se të Zvicrës? A din këtë punë? A, shriqyrë, shriqyrë. Merë lëzë e raportin e progresit edhe shia aty, si janë mediat e Kosovës. Po, peshojmë na me qyftin e Halil Matioshin. Mu më vjen keqë, Tom, mu më vjen keqë që Kosovës është ashtu që shë ke lanë ti. Jo, jo, Kosovë... Me paskon ti që ke dash me ndru Kosovën, apo kuptan, ndryshe kishe kontribu. Ti që 35 jetë vjen i nati pëse u zhvillu Kosova, se menon që du të mukon që tje ku e ke lanë ti. Po që, shka me bo, ka ndryshu Kosova, ka bo televizione, ka bo autostrada, kanë bo kera njerëzit këtu, bile dhe matë mirë se tanin, kanë maru shpija njerëz dhe matë mirë se tanin, shka me të bo të ashtom, shatë kanë faj njerëzit këtu që janë zhvillu. Pse e ki këtë mlev ndaj gjithë shka që ndodhë në Kosovë? Po, ju në zhvillu, ju në zhvillu edhe shumë Kosovë, po ju si top analista që ata, se aja zhvillu Kosovë a krejtë. Okej, falim derit shumë, Tom. Pese nishit që i ka fitua, Jaroni. Falim derit shumë, Tom. Falim derit shumë. Vazhdo me nga shiku qdo natë, edhe më zgabo me ndru se nga duesh edhe ti, pos tjera. Falim derit shumë. Plus 383, 48, 78, 76, 77, dhe plus 383, 43, 80, 80, 01. Ideja me që është unë bëjë mua betë të lirë, por mos prisni që nuk do të replikoj në momentin kur ju me thrishni dhe me atakoni drejt për drejt. Me idejnë e shmëndur të... edhe këto fantazit e urrejtjes pa shpjegushme, do të në... Ajtë shë, Toma në shërë gjdo natë, po mënoj, flenë, qohët, mizi, posa e krymë punën, mizi pretë më arme në apo neve, qoftë në debatë, qoftë këtu, edhe thëri, thëtë, a me mujtë në më shëllë dyqyshë, dhe mështë. Telefonata, mirë mrama. Në ale, mirë mrama. Kush në thretë, kush në thretë? Nga Suedia. Nga Suedia, me trega, kushfar do të ndodhë më përpara në Kosovë i dashtën? As zgjedhje, as asociacion. As asi, as kësi. As asi, as me koordinim, as pa koordinim. A me koordinim, a pa koordinim? Qështë dhe kje? Me koordinim që shtrat Albini. A me që ju zgjedhje. Po prit, po zgjedhje... Edhe një se shkon, dëgjo. Po. Edhe një se shkon zgjedhje. 80% dhe 90% komi... O, mytët ju diasporë, mytët ju prej Suedisë e prej Zvicës të umunume nga tregu rezultatin këtu. O, mirë, e dim... Unë po të regoj si 90% i ki zgjedhjet e gurbeqarve në prabin kvotin. Jo, brësër, kom të ku shumë diaspor që ende nuk janë të vendosën. Prit. Po, janë qasë... O, nuk ka problem. Po, pse e keni kaq të rëndësishme kush do t'i fitoj zgjedhjet? Po, menoj, pse është kaq e rëndësishme kush do t'i fitoj zgjedhjet? Ideja është, a duhet ndodhin zgjedhje me përpara, apo duhet bëhet asociacioni? Kjo e pyetje. Për fatin e fëmijëve tonë, nuk ka të bëjë me fatin e partive politike. Leni partitë bre, leni ku shë fiton të zgjedhjet, se ishë nuk është e rëndësishme. Jo, ma... Do me thonë, asun as ti, as si s'ki mu po minister, ajo? Po jo, se si nuk ka nevoj... As deputat nuk bashkë...
Jo. Kur gjos kemi apo ajrin, cilë zdo parti që fiton? A e të më kuptu? Apo flasim pa kërpratin e vendit? Hajde. O Arben, po. Ndëgjo, mu bo si kur Milaim Zreka, mu bo me orë të Suedi, e minë shumë Suedi, e me orë, mu pëncu me para. Po pëse, që ka të keqër, që ka të keqër që ka shumë Suedi, Milaim Zreka? Të gjithë, po ju gjithë do një milshu vendet e punës në serit pak nashën, ati e marrë këtu. Dhe gjithë ti nuk e një ma mirë se une, jo vishune, po shumë do kërbeqarë, nuk e një një ma mirë se ne. Mos fimane në personale. Tregom si pas teje. Jo, po të tregoj si të farfoqit zreze që tu në Skandinavit ka po. E qartë, e kuptova, mirë, se s'po du me hynë andese, ma ande hynë shumë ma veti personal. Si pas teje. Nëse do në hijeme, me të kazu faqit e zreze, e fështihonet të Milaim Zreka. O jo, bre, se nuk është Mila këtu hish, nuk është as tem, as debat, as nuk e kemi në studio. E s'mundëm me folë për njerin, pa pas këtu. Po, edhe mishdu ka toa dhe me Halin Matoshin në sënë në këtu, edhe diso tjerë mi mishdu mire pa të mgoshi, Toma, a që shkërpa e temnin, mishdu krejt për kësaj fare. Pse mërë, shka mërë kjo urejtje kështu. A e kishdu këti nëjë sërbë, nëjë armik të Kosovës nëjëherë? Po s'kom nevoj, i ka shdu këtë e kushtë ma në lukë. Ti që s'ke bo kur zha? Për kundër armishve të Kosovës, sot bën thirrje, me zhduk shqiptar, dhe live në televizion, prej Suedie. Qka mërë kjo urrejtje për... Qka... A o të të mungu dashnia në jetë, a o të të mungu lumëturia, qka është kjo urrejtje kështu? Përse? Përse është kjo urrejtje ndaj shqiptarëve njerës? Se kuptojnë këta? O, përse jënë për krasë, ndë gjo, Milaim Zreka, Halin Matoshi, ata jenë për krasë tërbisja. Kush po të thot ty, bre? Unë po tëmë se me favijit... Kush do që bënë thirje kunder vrasës, për vrasën dhe shqiptarëve është argati me i madhi sërbis, e para. E dyta, ti, kush do që je, nuk ke kontribut për lirinë e Kosovës asa 5% që i Halil Matoshit këta ta në nshkruj, nëse ma dëshmon të kunder të në të dëmë shpërblej me qka të dënë ti. Kujdes për kanë jetu bisë të folë, po mos jetë drejt për drejt në televizion. Kush o Halil Matoshi? Kush o Milaim Zreka? Disident i jashtë zakonëshëm, aktivist i politik i organizatori demonstratave prej viteve në 90-ta, përfaqësues i Kosovës në shumë organizime ndërkombëtare, poet, artist, piktor, ish i burgosur politik dhe një varg tjera është kontributet e Halil Matoshit. Apo do në ala? O, kur zho, unë në debat ka herë kur e dëgjoj, me goja është aj, është pashpëntuar me sërbi. A, po. A ti këqyre, kundër... Shumë dha shapsir, bile, të respektova më shumë se sa që e meritove pas asaj thirje. Falimderi shumë dalin në telefonatën. E, që mëndur, e, qëka është kjo urejt, jo miqë, pëse është, qëka është kjo më lef, qëka, ku do një medal me këtë, qëka po më rinja, kush, ku... Më shumë dashuri, ju lutëm. Dhe, sidomos juve të politikos, aman, bile kur të kryet politiko, merëni me dashurie, me gjera tjera, lemni nga latë, mos në trisni këtu për me na si edhe atë energjin tjo. A përshin në që ne kom lanë emisionin e politikos, kom dalin nga latë me. Mirë mrama. Mirë mrama. Kush në thret? Fatmire nga Mehukaj nga Zvicra. Nga Zvicra, edhe një arë emrin të lutëm? Fatmir Mehukaj. Fatmir Mehukaj, Mehukaj nga i bje këmbje emrin, nga e në Kosovë? Na e Gjilani. Gjilani, ja, ka Mehukaj në Gjilani, nuk pas na dëgju me heret. Tregom Fatmir, qëfar do të ndodhë më përpara në Kosovë, asociacioni apo zxedit? Edhe asi, edhe kësi. Edhe zxedit edhe asociacioni, po thua? Po, valla, kështë të zotit. Edhe më kërkoj falje, shiko ka qudi aspora, krejt gjemati vetëvendosës pish. Ja, nuk është, nuk besoj që edhe janë gjemati vetëvendosës, janë disa njësit të... Valla, e që ta është une për ju për cili, është dhe natë ku kanë tranu krejt. Po, na banën thire me na mshele, me na vrajë. Me na myte, me na shduke. Qaj Zvicrës, ja duku ka social, ja kuku për to. Qartë e kuptohë, Fatmir, falimderi shumë. Kua e i kalë është vjetë. Falimderi shumë. Plus 383, 48, 75, 76, 77, dhe plus 383. 438, 10, 8, 10, 0, 1. Mirë mbrëma. Kushtë në thretë?
Aslani. Aslani, apo? Po, mushi jo. Pse po e dëgjoj një muzikë të tjo, Aslana? A ke lëshu... A ke lëshu edhe muzikë shtu anësha? Ha? Jo, jo, s'ka muzikë. Okej. Okay. Nga përna vje muzika, regjia? Profesorit. Prej telefonatës, ha? Aslan, ti na ke thirë diçka i dyshim tje, se me një muzikë na ke thirë. Tregom çka do të ndodhë më përpara në Kosovë, Aslan. Kosovë në Sefis, kështë bërë. Edhe njerë? Kosovë në Sefis, kështë këtu. Ja, nuk arritë. Kosovë është të vërë. Dhe, po mirë, po e kuptoj që, po e kuptoj argumentimin, për të regom si pas teje, a do të ndodhin zgjedhjet me përpara apo asociacioni? Zgjedhjet, më në mëndu, po zvendurët ka shumë, në kitë, e ma e vendurën... O, ma jep një përgjigje o Aslan se me mbyte se po të i këndzëri. Zgjedhjet apo asociacioni, kush me përpara? Zgjedhjet, e kuptova, falenderit e mora votën, gëzuar Aslan, plus 33, 48, 75, 76, 78, kam iku shumë kesh me minuta, në fakt e kam këtu Ardian Gjinë, do të kthehem me të, do të marrë telefonatën e fundit. Mirë mbrama. Alo. Kush në thret? Mirë mbrama. Jepi fund këtaj dileme dhe këti debati, kush do të ndodhë më përpara në Kosovë, zgjedhjet apo asociacioni? Po, vëlla, kërë e ka pranue asociacionin. Okej, okay, jemi me rezultat të barabartë. Dhjetë... Kërë si pranume. Dhjetë... Edhe vesh diska Ahmed, ti Arbenë e Simon. Po. I përshëndes ata dy që... Jo me mos mërëmi, shajten... jo me mos mërëmi se... Shajten e gritën televizionet e komentatorët politike, analistat e... E Halil Matoshi edhe shumë tjerë kolegë tut kanë kontribuar shumë për venin tonë, apo kupton, për gjitha senet e Osmarri. Halili edhe se cili prej njerëzë në këtë vend e ka drejten, çdo ditë mësë më upajtu me qeverin e me dalin televizor. Absolut në. Apo kupton, unë mund mësë pajtojnë me Halilin në 10 prej... Sigurisht. 9 prej 10 argumenteve ti. Po mendoj, jo vetëm Halilin, po edhe me Krenarin, edhe me Berimin, edhe me Secilin që argumenton. Kemi asë që diskutohet kjo që është. Po meritat, Arben nuk ujmë si më...